Dëshnona me armë tronditën qytetin e Shkodrës mbrëmjen e djeshme, ku përpasoj mbeti plagosur një 28 vjeçar. Ky i fundit, pasi është qelluar me armë, ka njoftuar në telefon vëllain e tij për të dërguar urgjentisht në spitalin e qytetit. Fatmirësisht, Reçaj është jashtë rrezikut për jetën, pasi ka marrë vetëm një plumb në këmbë, më konkretisht në gjurin e majt. Policia njoftoi se 28 vjeçari Edmir Reçaj ndodhej në një makinë me autorin kur është qelluar me armë zjarri, por i riu e mohon këtë version. Në dëshminë e tij para policisë, ai ka deklaruar se ka qenë një person me kaput, ai që e ka qelluar dhe më pas është larguar me shpejtësi. Megjithatë, policia ka dyshime të forta se dyshja kanë debatuar me njëri tjetrin dhe më pas autori i cili është identifikuar e ka qelluar me armë. Po kush është Edmir Reçaj? I riu rezulton të jetë nipi Edmir Alisë, i cili u ekzekutua në dhjetor të vitit 2014 bashkë me shokun e tij, Mondi Batri. Aso kohe u njoftua se ngjarje e rëndë ka ndodhur për larje hesapesh, për shkak të shumave të mëdha parash të humbura në trafikun e lëndëve narkotike.